Të premte nis kongresi Parti Socialiste, i cili për tre ditë më radh do të kryej zgjedhjet e antarëve të asamblesë dhe më pas do të votohen ndryshimet në statusin e Parti Socialiste. Një ditë para kongresit të PS-s, tetë antarët e kësaj partie, midis tyre emra të njohur dhe me kontribute ndër vite në këtë parti, kanë përgatitur një mocion prej 10 pikash për të realizuar ndryshimet në programin e qeverisë dhe në statusin e Parti Socialiste. Në këtë dokument të siguruar nga gazeta, propozohet një dokument me 10 pika që synojnë sipas tyre reformimin e Parti Socialiste. Objektivat e këtij mocioni sipas 8 firmëtarve duan që kjo paketë të kalojë plot në kongres duke u votuar si një e tëra, pra pa bërë ndryshime. Sa i përket statusit të Parti Socialiste, 8 mocionet kërkojnë që të ketë një kufizim mandatesh të drejtuesve kryesor të Parti Socialiste.